Dokumentacioni 1600 personave që përfitojnë pensionet e parakoshme pasi kanë punuar në minier rezulton të jetë i falsifikuar. Gjithë një kontrolli të ushtruar nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore në listat e përfituesve të pensioneve të parakoshme ka rezultuar se këta individ kanë emrin edhe në miniera edhe në kooperativa, ndaj të gjitha do të verifikohen. Qëllimi i qeverisë dhe i fondeve që vendos çdo vit qeveria është që të mbështesim me të ardhurë ata persona që realisht kanë plotësuar kushtet caktuara, që realisht kanë punuar në miniera, që kanë kontribuar në ato miniera ose kanë punuar në ato miniera mbi 11 vjet e gjysmë. Por në asnjë mënyrë, domethënë duke pasur një shtek trajtimi për njerëz që me tërmend e meritojnë, të mund të trajtohen dhe persona të tjerë të cilat modifikojnë dokumenta. Kështu që rikontrolli ka konstatuar rreth 1600 raste të trajtimeve të veçanta administratorëve me probleme. Procesi i verifikimit të listave të pensioneve të parakoshme në të gjithë vendin po kalon në sitën e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, në mënyrë që asnjë person të mos përfitojë pension të padrejtë.